së Vizion Plus, përshëndetje. Do të jemi bashkë në parashikimin e motit për sot dhe nesër, sipas të dhënave nga shërbimi meteorologjik ushtarak. Vendi ynë sot ka qenë në ndikimin e masave ajrore relativisht të paqëndrueshme në bregdetin jugor. Moti u karakterizua nga alternime kthjellimesh dhe brendësirash deri të dëndura në jug të vendit. Rreshtet e shiut u bën të pranishme me intensitet të ulët në pjesën jugore. Era ka fryr me drejtim nga juglindja dhe verilindja me shpejtësim mesatare 1 deri në 8 metër për sekond, ndërsa përgjatë vijës bregdetare, era ka fituar shpejtësi deri në 12 metër për sekond, duke bërë që valzimi në dete të jetë i forcës 3 deri në 4 bau. Temperaturat u regjistruan në zonat malore nga 3 deri 13 gradë Celsius, në zonat e ulta nga 5 deri 20 gradë dhe në bregdet nga 10 deri 19 gradë Celsius. Përsa i përket ditës së shtunë, moti do të nisë me vranësira të dëndëra, por prej orëve të mëngjesit vranësira do t'i lënë vendin motit të kthjellët. Era do të frymë drejtim nga veriu dhe verilindja me shpejtësi mesatare 1 deri në 10 metër për sekond, duke bërë që valzimi në dete të jetë i forcës 2 deri në 3 bau. Temperaturat parashikohen në zonat malore nga 1 deri 14 gradë Celsius, në zonat e ulta nga 4 deri 21 gradë dhe në bregdet nga 9 deri 20 gradë Celsius. Përsa i përket rajonit të Ballkanit, do të ndikoj anticikloni i cili do të sjellë mot me kthjellime dhe brendësira. Gjatë ditës do të ketë mot të kthjellët kryesisht në zonat bregdetare e të ulta. E pranishme do të jetë mjegulla e dëndur për gjatë gjithë luginave në mëngjes dhe në mbrëmje. Po kështu, temperaturat minimale do të posojnë ndonjë. Përsa i përket kontinentit europian, do të ndikojnë rrymat e ftohta, të cilat deri në qendër të kontinentit do të sjellin vranësira të dëndura, mjegull dhe rreshtje të dobta shiu dhe të bore. Po kështu, në Europën perëndimore një seri frontash do të sjell shi të herpasershëm. E kundërta do të ndodhë në rajonin e Mesdheut, në të cilin do të mizotrojnë orët me diell në mesditë. Tu kemi përfunduar, unë falenderoj për vëmendjen, bashkë me takofshëm.